E më Kristo sa vonove sot? Pa mi se 5 minuta vonova. 5? Po thash, unë them jam gati, dhe kuptosh që 5 minuta plus gjysore. Qa është kjo gënjeshtër e bardhë? Gënjeshtër më? E ti thua gënjeshtra. Edhe ti e ke bërë, Kristiana. Kush ne nuk e bën. Se me ti thua gënjeshtra? Unë për shembull mbori Ema telefon para se të vinim dhe më tha ku je dhe unë i thash një adresë që nuk isha aty. E unë e bëj shumë shpesh. Por ishte shumë afër vilës. Dhe thash ose do i thoja ku jam tamam, do thot po pse je aty do vonohemi? Unë ku vonova? Po pse ti isha edhe presionin nga Ema, është gënjeshtër e bardhë. Edhe unë e kam o Klea ta besoj, se unë për shembull më thon dikush je nisur edhe mund të jem për shembull Lëlazha, dhe i them po të sheshi Wilson jam. Po vi shumë afër. Sa Sa herë ke dëgjuar unë këtë fjali dhe ti më ke gënjur? Po pse Jo, me ty s'kam gënjur se ti më ke marrë në kamer, ti je si burr me kështu direkt. Pse Kristiana, për çfarë gënjen ti më shpesh? Unë gënjej? Gënjen dhe ti gënjen. Unë gënjej. Haha, na thuaj për çfarë gënjen. Unë gënjej kur them nuk jam mërzitur, po nuk është se e bëj vetëm për veten, po e bëj edhe për tjetrin përballë se nuk dua ta ngarkoj me gjërat e mia. Po më ngacmove edhe dy herë të tjera, do thosh, po jo se je mërzitur, po çka ke? E them, e kupton? Po them një herë nuk jam mërzitur, gënjej një herë. Nuk e kam të ngacmuar këtë. Unë them mirë jam, edhe kam ca turin të varura me 15 orët në vazhdim. Mirë jam, s'kam gjë. Po, nuk kam absolutisht asgjë. Po. Kush është gënjeshtra e fundit që keni thënë? Klea e morën vesh. Unë për shembull për bukën e kam, kur është duke ngrënë dikush më thotë do pak, po jo i them unë pas 5 minutash, po mjepi çik si di, nuk e di, ti çik po, e kam kështu domethënë pra, me vonesën, unë gënjej shumë kur vonohem. Thënë, aty i luj fen me të gënjyer. Edhe u kaq. Jo, gënjej dhe në përgjithësi. Po. Gënjeshtare madhe ti. Jo, po nga këtë gënjeshtrat e bardha, po për vonesën është e pashmangë. Është peshka, peshqit dhe manipulojnë, kështu që i kanë bashkë. Është emision tjetër ai E di kur gënjeshtra ime fundit e madhe ndoshta se ndoshta gënjej edhe unë për ditë nga pak, po si bën, si janë. E kupton? Kur më thoshin çfarë për ditëlindje, po zuaj që. Ndërkohë, unë le më veç hajde se s'duj gjë. Ndërkohë Ema, jo shiko se është më mirë ti marrim këtë. Ema ishte ju sekretare. S'duaj gjë, mos merrni gjë. Ja, s'duaj gjë. Mundoni, vetëm hajdeni prezenca mjafton një buzëqeshje. A ju ka ndodhur ndonjëherë që të ziheni me dikë se e keni gënjur dhe ju ka dalë gënjeshtra sheshit pastaj atë? Po plot herë më na ka ndodhur. Por asnjë gënjeshtra ishte ndaje. Do të thënë, jam zën për shembull, qofse kam gënjur ku jam dhe pastaj e kanë marrë vesh që isha shumë vonë dhe nuk isha aty ku thash, por këto jam zën, kështu zënka. Un kam që të keqe, se un kur gënjej, harroj ç'a gënjej, për shembull, thoni diçka të vogël, e shumë gënjeshtër edhe më del pa dashje e vërteta. Kupton, tu fol, po e the vetun, ose atë ditë nuk isha aty, them un, për shembull, isha këtu edhe unë gënjej shpesh për shembull edhe kur nuk dua të dal, ose dua të nxjerr ndonjë pretekst që nuk dua të dal me ty. Këtë e kam pas bërë unë po përpara. Nuk ke pse gënjen, ti thjesht mund të thash nuk dua dal. Po nuk mund të thuash nuk dua dal, më shumë se sa gënjeshtër. Ftojnë më herë tjetër. Thua kod nuk dua dal, pastaj shtrir TikTok, gjum. Asgjë nuk ke duke bërë asgjë realisht. Jam shumë keq nuk dal dot sot. Po jam shumë smur. Kam qenë një herë, kam qenë ndoshta në klasë, nuk e mbaj shumë gjimnaz. I don't know. Para 2 vite. Lese gjimnaz ne gënjenim të vdekmet. Po, kam qenë në gjimnaz dhe më ftoi një gocë te ditëlindja vet. Po unë tani po vërtoja shumë shkoja te ditëlindja kësaj gocës. Edhe nuk e thoja dot asnjë gjë se po kisha thënë po do vi. Çat bëj, them mamet. O mam, më çoj një mesazh. To kjo është epike, kjo ka qenë në çdo ditë të gjimnazit. I them mamet, më çoj një mesazh dhe më thuj ka artezja sot, duhet me nejtë shpise turp e faqe zezë. Sepse, thjesht ma shkruaj mesazhin. Ma shkruan mami, e kapun, fshia do të fëmijat sipër, lekët të mami. Delete for me. O shpirt, ka artezja, më vjen shumë keq, disa i na doja tisha aty, po zvi dot. Thjesht më mos prish qef. Jo, do e marri vesh këtu tash. Gënjem kot për mos prish qef, se është aq e nevojshme të gënjesh. Kot, vetëm për Po, unë mendoj që gënjeshtra më klasike e gocave është kur ai po del me shokët dhe ti thua kalofsh mirë. Po ajo është gënjeshtër. Ajo është ironi e drejt për drejt në sy, ironi thumbuese. Fare gënjeshtër. Bravo. E fan, ndërkohë që ti me të thyfshin ato dy kam, vifsh nga shkallë. Bravo pra Krista. Bravo. Nuk e di për ju, po me këto ditë zjarta dhe kaq të nxehta, unë nuk ri dot
pa një pije freskuese me vete. Sidomos që janë arritur dhe temperaturat, kështu që Rauch bravo na ka mundësuar me kaq shumë shije dhe unë për ditë zgjedh një shije të ndryshme. Tani më është bërë dhe rutinë pak se në emision kështu me bravo. Sigurisht që është bravo molle, po na është bërë dhe rutinë. Unë për portokall. Ti je i ndron si mbreti gratë. Po, dhe na është bërë rutinë në emision, tash për ditë unë marr nga një gjë të ndryshme dhe nuk mungon bravo kudo me vete. Gëzuar. Gëzuar për gënjeshtrat e gocave. Sa shumë gënjejmë ne gocat. Nuk gënjeshtra më e madhe që ju kanë thënë. Kisha, prit. Më kujtohet, nuk e mbaj mend, kisha punë, diçka, jo. Kisha punë edhe e kam parë duke pirë kafe në lokal. Po, kisha punë edhe e kam parë në kafe në lokal. Unë, nëse një djalë, edhe dyshoj që pa më gënjen, ja them vetit e mos më gënjen se mua mi Jo, s'ka sjell qenë Zoti djalë. para syve. Ose kur të Dhe thot, realisht mua mi sjell Zoti, mua mi sjell kështu tu kalu vizat e bardha. ose ajo fjalia unë jam ndryshe nga tjerët. Se po, vjen po. çen soti. Klasike pas e po them gënjeshtra konkrete. Ose unë veç ty të kam pak kështu asnjë tjetër. Ti je ndryshe. Më madhe që më ka thënë mua, po flisja ti me gocat. Edhe më ka thënë shumë gënjeshtra. Të ham ndonjë çik. Por dikush që njohun, një herë do ikte në një vend. Dhe unë nuk e dija, nuk më kishte thënë se ku do ikte. O, do me keni tani. Dikush që njohun. Dhe Nuk që kishte njohim ne? thënë, po, nuk kishte thënë, që nuk e, do të thënë nuk ma kishte thënë se ku do ikte. Edhe unë e marr telefon nuk ma hap. E marr telefon prap nuk ma hap. Dhe vjen momenti që ma hap telefonin në një pikë të natës, dhe unë e marr me kamerë dhe them, ku je? Dhe në gjumë në krevat. Unë shifja, ishte në sedilje të makinës dhe unë shifja dritat e rrugës. Kalonin kështu në kamerë, shifja dritat. Nga vinin dritat nga Verdha, dritare. e zez, e verdh, e zez, e ti po Ka shumë televizor, jo Klea. jam duke flet në krevat, nuk e di për çfarë po flet. Manipulim. Kjeshtra. Gënjeshtër Mashtrime. manipulim, gënjeshtër sade, në makinë thot jam në shtëpi, të flej gjumë. Po ai s'po sa ditë me rrejt. Po një gjë është e Dinte me rrejt sigurt. ai. Një gjë është e sigurt që unë nuk ju gënjeva kur ju thash që isha me 39 dhe nuk munda do të vija me ju në Shëngjin. E di se çka ke Gënjeshtër humbur apo sade. jo. Me zi u pres ta shikoj, jam shumë kurioztare. Ke humbur Shiko shumë. se çka ke humbur. Kjo është hera ime e parë dhe